pas këtyre kongëve të dashur, me që ne po vazhdojmë bisedën, kuptohet, shpresoj dhe besoj se jemi ka kalojmë shumë mirë me Glezit Krasniqi, me kongë që po këndojnë, ndoshta moti si kemi ndëgju kongët që kësonte po i ndëgjojmë, ndoshta një nostalgji, ndoshta paka shumë mirë i kujtum, por si do të qoftë, besoj se keni pregadit qajnë, besoj se keni jeni aty afër ma të dashurve t'juj që edhe të këndojmë bashkë, edhe të bisedojmë bashkë. Koha po kalon shumë shpejt kur është tojmë muhabeti i mirë, shpejt kalon koha e hajtë. Por, bisedojmë edhe pak aty ku ngellëm, do më tonë talentat sot, këngëtarët e rije kanë shumë ma letë se ju që e kini pas ma herët, do më tonë kanë ma shumë kushte, ma shumë para kushte me tonë, por me fillu ajtë që është talent. Por, ka raste që tash jemi dëshmitar të kohës që koha dhe muzika po komercializohet. Dhe kur pe shohin vëllezërit Krasniqi, këngëtarët që po marrin tolla ndoshta më shumë në përdorsma, kuptohet kërkesa është e madhe, edhe thonë dikush se ka koha dhe unë të filloj të këndoj edhe të fitoj. A du të shqyqohet përmes asaj prizme që du të këndoj që të fitoj, apo du të njëherë mirë të këndojmë, mësojmë të këndojmë, e pastaj në rrasë se jemi talent, kemi ardhur në atë shkallën që të shkojmë në përdasme, që të shkojmë të gëzojmë bashkë me ata familjarë, me nda gëzimin familjarë, edhe ata mund da të knaqët, sepse është një përgjithsi e madhe, më mendoj që kështë në përdasme. Jo veç me kapë mikrofonin dhe të këndoj. Këti, të regoni ju, kini provoj pak ma shumë. Po, shi që, fërë. Përpara ka qenë do kriterë tjera, kur bënim incizime, në shemëll, në televizionin Prishtina, apo në radio, nuk ka pas supportash që janë digitalizu sene. Tash mundet komptarë më përshë në kur, pëse një fjallë e përsërit që amëllë është në rritë e studios, nuk është në rritë e ati, është në rritë e studios. Kurse përpara ke hi kongën fund dhe marim e ke po disenove, ose po bënë në gabim, ka që ndash prej fjallimit, të ishe dhe herë të këndosh kongë të sërishtë. Kurse tani nuk ka mundi shumë djetë, shumë dhe. Edhe kanë qenë do kriterë që nuk ka mundi që të kushtë këndën. Ska pos apsinë se kanë qenë shtetë në ure edhe nuk ka pos nej interes për e ati këtë. Qoftë medial, interes medial, po, në dy antë. Mirë po tash ka dhe prej tri veqenë, me të vërtet e talent, për nuk ka mundësi, nuk i vetë mundësia që të vjenë shemë ndetje televizionet, ata mëdhime shumë. Në të vërtetë se i ndëgjëti se talent shumë në përdarësma dhe talente ka. Mirë po, ka dhe kështi që sjelin anti-vlerë shumë, nuk është vlerë, nuk është kërgjë, po. Ta shë lavdohet mjerisht, po thëmë, ma shumë lavdohet spoti, se sa kome. E ka bo një spot bukur. Po mira i spoti bukur. Ka bo një spot bukur. Një spot bukur. Vetë fjallë po, tregon se që ka bo bukur. Po e ka bo një spot bukur. Do më tonë spoti për shqeqohet, s'ko ndëgjohet. Po, do më tonë muzika për shqeqohet. Kërse në para ndëgjohet muzika. E ta është për shqeqohet, kush e ka për një spot bukur, kush një këngëtar që jetë mrapa me spotë, atërë nuk është në treg sa duhet, dhe kështu që ja erë dhe kuha, këto gjona, jenë aftohet, deshtëm, s'deshtëm, kështu jenë. Kur vjenë momentit që të tush spoti, konga, po shqoqohet dhe spondohet, unë mendoj se edhe pse jemi medium në televizioni era, por ne po mundohemi që të trujmë vlerat. Me të vërtet për pikshmëri mundohemi që të trujmë vlerat edhe gjithë shka që ka prezentojmë në etër të ketë vlerë. Por, fajët i kanë prapë, me mendoj se në rase i bët hapsir atyre spoteve që të shqoqohen, edhe mos në dëzgjohen, atërë fajt i kanë paka shumë medjet. Në fillim e fulla për më duhet si për televizionin të vëqë, do me rishë dhe respekt se vinë shprejt njësa kongë që njerëzë si kanë dëgjohë me vite, vinë njësa talent, ka dhe tri që vinë, për vinë këmëtarë që nuk e në bëhë ndoshtë me vite, edhe është është dhe lavdatë, që e ndonë i këtër. Intereson Kosova, mendoj se s'ka festivale që do të kishë mund t'i përmbledhë gjithë këngëtarë të estradës që përmendë, më tonë, yjet të estradës, në traje jeni edhe ju, këtë festival të kongës popullore. Në Shqipëri ka një dy festivale, po mendoj se në Kosovë mungojnë këto festivale. Njëherë nga të rego, keni marë pjesë në për festivale? Keni marë pjesë në së fundëmi, para sa vitësh, në Polifest, të Naim Krasniqi,
Por ndryshim këto festivalet në Shqipëri këtu, jo, s'na është dhënë rasti me marr pjesë. Koncerte kemi pas ndryshim të organizuar, po si e the edhe vetë festivalet mungojnë shumë. Atë është edhe por me mungojnë festivalet, po, shumë mungojnë. Dhe është të shtosh këtu, shumë se vendi. Po, po, ja, po me të mirë është dojë, festivalet është mirë që mungojnë. Unë nuk më mërë me ndo që duhet në do një investim shumë i malë, duhet një përmështim, vullnet, edhe kemi njerës kompetent, kemi, si do mos në përsem, kemi muzicien që janë të shkollum, që janë adekvat për që të punë, që mund me punë dhe me zërim bukur, po duhet një prop të ashtë nështë dhe mungojnë kongëtarët, nështë atë disa për i kolegëve tonë, për të e marë se kur nuk është orkestrina në regullë, nuk është zërimin në regullë, vetë vërtet, dhe më nuk, se nuk e dinë populli, gabimi kujtë është. Shëmë të muzika nuk është bregu, komputarit e shtonë. Mirë pa e thotë kësë, së ka mundë se se din që kur të fajë, populli nuk e, nuk din me studiot e gjana mirë. Edhe kështu që me pasbon një kontribut qeveria shëmë të bedon, një me pas një fond, me pas një donacion që mi stimulu këta njerës që janë që janë dhe të shkollum, kemi nga profesora, kemi akademik të muzikës, që rrinë kod bredën rrugë, mirisht, mirën me profesorit tjera, kurse muzikën e ka nga shkallu se s'ka, s'ka investitor, nuk ka budget, nuk ka rrugë, edhe sot për nërtet është probleme... S'ka sigurim egzistencë. S'ka, për zhonë, a dhe s'po. Kjo është. Ti këthemi edhe pak besedës rrëth karierës tuaj. Keni albume të regatitë nga shumë, apo jo? Po, kemi albume. Mund t'i numëroni vetëm albume se kontë. Po, jo, albume kemi... Du të dhe një emision, pas taj. 15, po. 15 albume. Plus e kemi në bashkëpunim edhe një 3-4 albume me këngëtarë tjerë. Kombinime. Po, që kemi bon. Atërë, këtu është pytja. Kur mendoni se është e arsyshme që të punohet një album i radhës? Po që kërë me ndoni? Për një albumi do në të të shumë, se ne nuk shkojmë, nuk kopjojmë kom, i këndojmë kom të vjetra, mundohemi që të rinjallim, mirë po albumi do në të të shumë, ka punë shumë, ka mundi shumë, edhe stash është arë mirë ishtë kuaj që albumet nuk mbrohen dhe media, dhe më nuk mbrohen, absolutisht nuk kemi kongën të urne merë kurta, dhe më të edhe po të autor, A nuk ekziston në Kosovë ligj për mbrojtje autoriale? Jo, të ne. Sko? Jo. Mirë është që jo ende në Kosovë. S'po funksionan, se ligjin në një farë formën e kanë aprovu, po nuk janë ende, ato të mbrojtë. Albumi është të tëritët autoriale. Që e mojnë kumëtarin në qalë. Dhe më tonë, ne gjithmonë në atërujt që... Para se edhe pak ta përmjullin e misionin, përmendon festivalit, festivalit kërkojnë që të këndohet në gjallë. Në dasmat përmendon kërkojnë që të këndohet në të gjallë. Edhe Konaku kërkojnë që të këndohet gjithërë në të gjallë. Në këndum pak maherët gjisa potpuri me komplet orkestrinën, me mikrofona e kështu me radhë, por në të thatë që të thutë, të kemi... Maestro Fatmir. Maestro në harmoni, pa Fatmiri, cili pak do t'jo përcjel në harmoni, A pajtoni që të këndojmë kështu në thatë, pa mikrofona. Shumë të shirë, shumë të shirë. Cilën këndë e këndojmë? Pa këndë e këndojmë? Friniero Qeltarova. Friniero Qeltarova, dhe ashtu, së është këndu në mati, do është të shumë rada konak, të këndojmë të sotë. E këndë bëndi? Pa. Friniero Qeltarova Shoha lise Abdullaga Shoha lise Abdullaga Trecin vedzej men për mraba Trecin vedzej men për mraba Tona Për tonë që rëba e pa bonga Musa i vogë në shurë kame Musa i vogë në shurë kame Ku i kemë në armët jatë gana Oh!
ja tagone, naj kam shevqaj, mi kumrame. Naj kam shevqaj, mi kumrame, se ka menena, menena. Qysh në rejtena prunen shkoder, kur mos të levd ty djallën e voder. A se kjo ka hala, po, po shkojmë të shkatida. Shendri tjenin e shbaten duqe, pa dinjera maj faqe kushe. Faqe ku qeve që më bërdone, ku ke djonu ose serë dhe mërome. E mu e prita vë mu ka në zonë, vë djonë në shtek, vë tjetra në lëme. Vete për kënohë. Njona shte goh tjetra të ljoma, hajde fadil, oh, nesër mroma. Hajde djallo, nesër mroma, es kajtan, oh, pona nim njona. Nani njona, vena biskete, vaj tha da baci të deli në verete. Hajti shiko të në moskije, veshti një majtere në patrije. Misin ma lojsho dere në patrije, nisi ma bashkne od me hyje. Nisi bjojo, nisi ma hyje, e pja e to desa e talitije. Jebja doj deso vatalitije, vat marzer të vjerin baskije. At marzer të vjerin baskije, vakur duhe ljoti apetije. E kur të duhe në ti abityje. E o, kur në dhëndahe to, haje da dhëndahe ty anije. Në për konaqe, në jemi në konak, atëre gjithër përmendët fjalla kër këntar kënojnë edhe mësafirët janë knasur, thot, knofësi gjithmonë. Edhe ju. Me ju së bashku, falimderit. Falimderit. Jemi ka fundi emisionit edhe para se të na këndoni edhe një potpuri kongsh bashkë me orkestrinën këtu që i keni ju. Na të regoni pak për planet e matutjeshme. Po planet, gjithmonë njëri që ka me ndonë suri realizonë, mirë po ne jemi këmbullës të qasaj vlere që shë kemë fillu, edhe dash zoti, sot na punë shëndeti, me përfundu që ashtu dhe... Mas me shkëtë... Zoti do shëndetin atëherë. Faleminderit shumë, me gjithë ju. Muhammed, fund të misionit, disa fjallë për gjithë shikust, ndoshtë edhe për rinin, fundit kemi një rinin shumë të shëndosh, shumë të mirë, edhe se imi mësu nga shqiptartë,
gjithere kur dikush e bani problem në ikon, s'ka dikon probleme gjithere, jeta shkon dikon probleme të një, por në përgjësi unë mendoj se kemi njëri një shumë që ndosh, por në rrasë e toj, shpesh që mu më vret ajo fjallë, abe se na shqiptar, dikush e bani problem, nuk i thut emri mbi emri, ati por thut shqiptar. Po jove, ne jemi një 5% që bojmë probleme. Në atë 5% definitivisht jemi si popull shumë, shumë të qëndosh në aspektin e moralit, në aspektin e gjithë asve që duhet të avansohet të jeta jonë, qoftë familjare, qoftë të jeta në sferë, në shumë sferat e tjera. Një mesaj. Fatbarësisht, si e thella ti vetë, kemi një rini shumë të qëndosh dhe të mirë dhe të shkëlqyër. Shkollohen për ditë më shumë, më vje shumë keq që nuk po kanë edhe vendet punës me gjithë vetë vetën në vendin tonë, po nuk do të thotë kjo që tash nuk po kem e të ndalemi. Do të esim për para me shkollim, me gjitha, po dhe në këtë drejtim të muzikës, ata që kanë talent, mos të ngurojnë. Në të esim, në të kërkojnë rrugë të drejtë dhe të mirë. Një kosisht tani për në afrotë e sezona verore, kemi qenë shumë të angazhumë në përdasma, do të shihim me gjitha ta adhurus tonë. Që jeni veç kontraktum me dasma. I përshëndesim nga televizioni juaj, i shala gjithë më ndasë ma në gëzime do t'ju këndojmë ne. I shala. Me gjithë dhe të tjertë. Ashtu, falenderoj. Shumë se dhejmë për fund. Po, ne për me shkanë në gjithë mund, thashtë dhe më herët, jemi mundu që t'i bashkojnë gjitha treva, t'i përshëndesim gjithë shqiptarët. Më që dëni në Malëzi, në Kosovë, në Shqipëri, dhe më tonë për me shkanës, i dhe dharë zlotit, si talë mameti, gjithë mund, u takofshim dasma se ne simbolika jo nështë ahengu, mirësia, knarësia, kush në shireve para një deres dikuj, do të e pas ka një gëzim që këtë. Dhe në tëtë, edhe në adharë zotë i gjithmonë, në përsi... Simbolike gëzimit, të pojë dhe në përsi. Komparër simbolike gëzimit, edhe adharë zotë edhe pse jemi në këto kushtë të ashtëshimi, po është shpresa dhe është vëmyti që të të botë mirë, edhe mështë të hupim optimizmit, jemi optimisë dhe djenë kuha edhe jonë shumë më mirë super që kemi qenë, amër kemi ujtë me parë në atë kohë që të lirohemi nga okupatori për që e jarëjti edhe jo, po dhe të gjana tjerë dhe bimë gradualisht edhe këj mesaj këtë me qenë jemi, në varë zotë i shnet e jetë dhëmëtëri gjithë shqiptare, anë e kanë të kujemë në botës. Falënderit shumë, Muhammed, shumë se dhe shumë falënderit që ishit pjesë e misionit punakut. Falënderit edhe juve, që e mundu më orë prej atje. Ishte knasi. Edhe për ne ishte knasi shumë e madhe. Shoqërohemi bashkë. Dhe dëgjojmë këto këngë bashkë, për mua ishte knasi edhe që bisedum. Rreth disa temave, besoj se edhe shikues mbi të gjitha shikues të tanë janë datë kënaqur nga ky emision. Megjithatë, ne do të ndëgjojmë edhe disa këngë nga vëllezërit e Krasniqi, pra të dashur miqë, edhe njëherë falenderoj orkestrinën që na shoqëroi gjatë gjithë emisionit me harmonik Rashit Krasniqi. Fatmir Kryeziu me klarinet ishte, po, me bas gitar Safet Krasniqi dhe me def Florim Morina. Përmendëm Safetin, Safeti është? Djali juaj, po. Përmendëm Rashidin, Rashid Krasniqi, vlau juaj, për të më thonë familjarisht... Florimi është nipi juaj, djali motre, po dhe Fatmir Kryeziu e kemi si vlau toni se është jemi rritë bashkë. E kemi një karierët për bashkë. Falenderit, falenderit, Samir. Gjithë vlezër këto. Po, ashtë. Atëherë të dashur miq, këtu ishte edhe fundi i emisionit ton nga restorani Antika në Prizren. Falenderoj pronarin Florim Kryeziu. Kështu që ne do shoqërohemi edhe javën e ardhshme nga ky restoran, me këtë restoran, me musafirët e tij të këngës popullore që do të keni mundësi të shihni javën e ardhshme. Mirë po sonte me vëllezrin Krasniqi. Edhe një herë disa këngë do të ndëgjojmë një potpuri. Unë ju dëshiroj një shëndet të mirë gjatë gjithë kësaj periudhe, e tash po i ofrohemi kuptohet edhe muajit e Ramazanit, tu në potpuri e kemi një këngë që këndohet për Ramazanin, apo? Pak, si ishte fillimi? 30 dit ka Ramazani, 30 dit ka Ramazani, aso da nesër valet o bajrami. E mirë është më i bitë, tu ishte fund emisionet të orë, mirë pashëm dhe mirë beqë. Se zemrën ti me moj mak e shkri, e mirë o moj gosë, jatë qafën si rostë.
se zemrën time moj ma gëzo.